Shikues të dashur të TVN1, emisioni në vazhdim është i natyrës satirike dhe lajmet që i përmban nuk janë të vërteta, por trillime të hanës së qartë. Përshëndetje të nderuar miq, kjo është super specialja bashkë me mua hanën e qartë. I ndjekim kryetitujt. Kompania Future Lab ndihmon ekonominë e vendit. Programerët e vendit probleme me kurriz. Shpenduri nën radar. Kompania lokale Future Lab të hënën ka filluar një program referimi që ofron bonuse për emrimin e punojësve të mundshëm për të shkarkuar. Nëse njihni dikë me të cilin keni punuar dhe mendoni se do të ishte i përshtatshëm, ju lutem na dërgoni emrin, pozicionin dhe një përshkrim të shkurtër se pse ata janë të padenjë në punën e tyre dhe duhet të largohen, shkroi një përfaqësues. Ata që referojnë me sukses dikë që të pushohet nga puna do të marrin 1500 euro bonus në pagën e tyre të ardhshme. Sidomos nëse kandidati është grua ose minoritet, shërtohen me njëherë të metat e tyre ose shkeljet e dënueshme. Qeveria ka shpërblyer kompaninë me 100 euro për iniciativën e shprehur duke e quajtur të domosdoshme për ekonominë e vendit. Duke shtrënguar dhëmbët dhe duke marrë frymë rënd, ndërsa lutej për mëshirë programeri lokal Leka, u shpreh se ai mezi mund të duronte agoninë e të ulurit me kurrez drejt. Nuk ka mundësi që trupi njeriu të mbaj shpinën drejt për kaq gjatë. Seriozisht, si e bëjnë këtë njerëzit? Çdo muskul dhe kosk në shpinën time ndihet sikur është në zjarr. Unë, në fakt, mendoj se kjo mund të konsiderohet tortur, u shpreh ai. Super Specialia ka provuar ta kontaktoj Lekën, pasi ati i kishte rënë të fekët dje pas dite, pasi shtylla kurrizore ju ka kthyer në pozicionin e saj natyral të përkulljes prej 45 gradë. I qmenduri vendas, Kiki Limaj, konfirmoj të martën se kishte kaluar edhe një dit tjetër pa e kuptuar njeri se aji ishte i qmendur. Kam kaluar gjithë ditën duke alternuar mes të mërmëriturit me vetën time dhe të qeshurit nervoz, po kërkush të vrenë që unë ashtiqare nuk jo mirë, tha Kiki, i cili deklaroj se ishte sincerisht i habitur që asnjë nga kolegët e ti, miqt, antarët e familjes, apo edhe ndonjë kalimtar në rrugë, nuk dukej se kishte regjistruar ose reaguar ndaj rënjes së tij të plot në çmenduri. Kiki tha se arsyeja për institucionalizimin e tij të fundit ishte kur ai nxori 15 për t'ju ndëruar vendet gjatë dasmës së motrës së tij. Në kohën kur ne morëm deklaratën, Limaj ishte duke përplasur kokën për dera, akti cili duke krejt normal të dashurës së tij. Të nderuar miq, kjo ishte etera për këtë edicion të super speciale, se ju vazhdoni që ndroni me TVN1. Shikues të dashur të TVN1, emisioni që sapo e pat ishte i natyre satirike dhe lajmet që i përmbante nuk janë të vërteta, por trillime të hanës së qartë.